Jemi sërish në transmitim të drejt për drejt, do të flasim për gjërat bukura tani, sepse është mbajtur në Maltezi Montenegro Fashion Week, shumë interesante. Andreula Kambo, e cila është drejtore Unionit Bashkive në Shqipëri, e ka ndjekur nga afër me ftesë të vetë organizatore, Semine Çulmulej, dhe për të përcjell ato emocionet që ka përjetuar aty dhe se si është organizuar, ne kemi Andreulën në studio. Mirëmëngjes, mirë se erdhe dashur. Mirëmëngjes, shumë kënaqësi gjithmonë. Gjithashtu edhe për mua, unë një moment mendova se ishe ti organizatore, sepse ti bën gjëra të mëdha dhe të bukura. Por më pëlqeu që kishe qenë prezente për ta ndjekur gjithë nga afër. Si lindi e gjitha kjo? Unë kisha dëgjuar ndonjëherë Montenegro Fashion Week. E kanë traditë. E kishin traditë dhe unë shkova me shumë interes në fakt, duke pasur se nësa kemi mbyllur një projekt të madhe. Pikërisht. Sapo jemi duke punuar për Muzën 2 dhe në ftesë të Emina Çulmulej, modeles tonë të njohur, isha pjesë e këtij organizimi, si pjesë e ftuar, dhe ishte organizuar bukur. Do të thonë ato nuk e kishin të gjithë, e gjithë Podgorica ishte e lokalizuar ose e orientuar drejt këtij eventi. Pra e gjithë qyteti punonte, e kishte kthyer si një brand të tij. Pikërisht, Samir. Po, dhe kishim futur si fëmijët pjesë e sfiladës, pra e kishim të ndarë në grup mosha. Dhe besoj që dhe Tirana këtë duhet, kjo është logjika që ne do ndjekim, dhe prandaj ishim që dhe të marrim dhe eksperiencat pozitive, por jo vetëm. Dhe pash që në këtë projekt, ajo që ka mu më bëri më shumë për shtypje, ishte sepse kishte një thjeshtësim. Thjeshtësinë e organizim. Të gjithën e kishte organizuar Emine Çulmulej. Jo, ishin të bashkë, ato ishin një disa bashkautor, po themi. Bashkautor, këtë herë Emina ishte bashkuar për shkak të një kauze më të madhe, muaj tetorit ne dim, lufta kundër kancerit të gjirit dhe Emina duke mbrojtur këtë çështje sociale, kishte ardhur dhe sfiloi vetë në këtë pasaret, pikërisht për t'i ardhur në ndihmë me të ardhurat që ishin umblodhën nga ky event, do kuroheshin 50 zonja që ishin... 50 zonja? Po, 50 zonja. Po, kjo është nisme madhe? Shumë nisme e madhe dhe për mua ishte goxha emocionuse, po dhe nësa po kemi humbur një kolegën bashki Tiranës, që nuk e fitoj dot betejën kundër... Ngushëllime. Faleminderit, dhe nuk e fitoj dot këtë betejë dhe ishte një kauzë shumë e bukur që në fakt dhe ne po mendojmë se si mund të... ta risjellim në një format tjetër, por duke qenë social dhe duke qenë pak më të mirë me njëri tjetërin. Me që se dolem në këtë temë, Andreula, a ka kapacitet e shoqëria shqiptare për të bërë her pasere të tila nisma dhe të gjitha parat që grumbullohen, sa do pak, të shkojmë për kauzat të caktuara, jo do mos dëshmërisht të presim tetorin për të bërë diçka për kancerin e gjirit, apo për sindromën Down, sepse është muaj tetore dhe për sindromën Down, ne mund të bëjmë këtë për fëmijët alesemik, mund të bëjmë për jetimet, ka shumë shtresa në nevojë në Shqipëri që besoj nëse mblidhemi pak, dhe ti mund të bësh shumë mirë si drejtuese Unionit Bashkive, duke mbledhur nga gjitha bashkitë e Shqipërisë, diçka të tillë. Në fakt është, në Shqipëri operohen, ka shumë njerëz që punojnë për kauza të tilla, por unë besoj që është e nevojshme. Vetë ne, shqiptarët, në thelbin ton, jemi pozitiv dhe në rast të nevojës ne ndihmojmë njëri tjetrin. Dhe kjo është një virtyt. Fatmirësisht, se ka njerëz dhe popull që janë shumë të ftohtë. Mendoj që ne jemi të shumë të dashur, ndërkohë jemi solidar me njëri tjetrin dhe në momentet vështira ne i gjendemi me njëri tjetrin. Dhe besoj që nuk ka asgjë që nuk ka funksionuar në projekte të caktuara, në njerëz dhe individ që në fakt unë them janë me shpirt të madh, tregojnë se bëjnë një punë shumë të madhe. Nëse duhet ta bëjmë diçka më të madhe rajonale, patjetër që po, unë jam nuk e di akoma ende nëse do të marr dot një nismë të tillë, por besoj që po, duke u bashkuar dhe me shumë organizata të tjera që janë pjesë dhe operojnë në territorin e Shqipërisë, Kosovës, Maqedonisë, Malit të Zi, por dhe me figura publike që mbrojnë kauzat të tjera, si që është dhe zonja Emina Çulmulej, modelja jonë, dhe shumë të tjerë në fakt, ka shumë e shumë të tjerë që e bëjnë këtë gjë, e bëjnë në heshtje, por ama japin një kontribut shumë të madhe të shoqërisë tonë. I rikthem pak edhe disa pyetje rreth Montenegro Fashion Week.
Si ishte konceptuar, ishte, sa dit ishte si aktivitet edhe kishte stilist të ndryshëm, vetëm nga Malizia, apo mund të merrnin pjesë edhe të tjerë, apo ishte, kishte një tematik të caktuar, stilisti që do të merrte pjesë, kishte po themi të destinuar punimin, se për çfarë? Ato në fakt e kishin një javë, gjithë java ishte organizuar pikërisht me stilist të gjithë të qytetit të Montenegrë, pra gjithë të Malizi, dhe kishin të organizuar si pas stilistëve. Një stilist kishte sjell veshjen ver pranë ver, tjetëri... E kuptoj, jo detyrimisht të përcaktuar tematika e veshjes, e kuptoj. Jo, kishte me tematik, por gjëja që më bëri më tepër përshtypje, kishte të bënte pikërisht me veshjet për fëmijët. Ato kishin futur traditë dhe fëmijët, dhe ne ka ndodhur, por të ishte pjesë masive, ishte një emocion tjetër. Dhe fëmijët e edukoheshin që tani me kauzën që ne duhet suportojmë njëri tjetrin në momentet të caktuara, kjo ishte shumë emocionuese për mua, po dhe shumë domethënëse. Të edukoj, është gjëja më e mirë që të kemi nesër një qytetar të devotshëm, por dhe që jemi më pjesë sociale, pra janë goxha më social me njëri tjetrin. E kuptoj. Dua t'i rikthem projekteve të tua. Keni mbyllur Muza 1 me shumë sukses, shumë punë dhe lodhje në atë projekt, por që jam e sigurt që ja vlejti, dhe je duke menduar për diçka tjetër, jam e sigurt. Mund të zbulojmë ca nga planet? De fakt, nëntori do jetë ndryshe në Tiranë. Ne jemi duke punuar pikërisht për javët e qyteteve shqipfolse në kryeqytet. Do kemi mundësi të festojmë, po ndërkohë dhe të promovojmë kurorat e qyteteve. Agroturizmi tashmë është fokusi i Unionit Bashkive Shqiptare në rajon, të promovojmë dhe të rjetizojmë agroturizmet në qytetet shqipfolse. Dhe besoj... Kur thua qytetet shqipfolse, dalim edhe jashtë territoreve administrative. Nuk po flasim vetëm për Shqipërinë, po flasim për Kosovë, Maqedoni, Malinezi, pra janë pjesë integrale, unë i shoh si një treg të përbashkët. Dhe nëse ne japim një mundësi të tillë, ne kemi mbyllur kurorën e qytetit Tiranës, sapo kemi mbyllur, rezultoi me shumë sukses në bashkëpunim me ambasadën amerikane. Tashmë, këtë eksperiencë pozitive duan ta ndajmë dhe të fillojmë me qytete tjera. Prishtina sapo ka startuar një projekt të tillë dhe vijon Prizreni, Preshova e shumë e shumë qytete tjera që i bashkohen kësaj kauze dhe kësaj nismë të bukur që në fakt ka pikërisht sektorin e shërbimeve. Mendoj se sektori shërbimeve është sektori që ne duhet fokusohemi tashmë te ekonomitë lokale. E kuptoj. E ndihmon kjo për të arritur ekonominë lokale këto lloj projektesh? Si është mirëpritur nga bashkitë, Andriola, ky propozim që ke bërë? Jo. Sidomos nga ato bashkitë të cilat janë të vogla, kanë kapacitetet të ulta ekonomike, si e kanë parë? Ato janë më shumë të interesuar. Pa diskutim. Sepse është një ide, është një projekt që është implementuar në një qytet madh si është Tirana, dhe ato janë të parët që janë edhe më të motivuar për ta implementuar projektin dhe për të gjetë mundësit, si mund ta organizojmë, si mund ta bëjmë. Pra ka një dëshirë, po në fakt vetë Unioni si platformë është një platformë që është e përqafuar nga gjithë qytetet. Nëse ne marrim nisën, të gjitha qytetet janë funksionon në rjeti. Nuk është se funksionon e bëri Tirana, s'ka problem, se duhet ta bëjmë ne, jo. Funksion... E duke cikuresim paralelisht të gjitha bashkë. Ecin gjitha bashkë është një frym, dhe fryma që kanë kriju lideri që është në krye të kësaj, që është kryetari bashkisë Tiranës, është që gjithë ekipi beson tek fryma dhe besoj që ky është dhe suksesi i Unionit, sepse lideri ka një vizion të qartë, e gjithë grupi që ne punojmë pikërisht për këtë platformë ka besim te kjo frymë dhe ka dhënë rezultat në fakt. Ne sa po punojmë pikërisht dhe për platformën e Unionit. Unioni do jetë pjesë, do ketë platformën e tij, do rjetizoj pikërisht këto projekte që ne... Çfarë përfitojnë? Bashkitë apo bizneset e bashkive të ndryshme nëse bëhen anëtar të platformës që ju flisni? Ne nga 7 qytete që kemi startuar këtë rrugë, tashmë jemi 43 anëtar. Po, brenda 2 vitesh. Që do thotë interesi është shumë i madh, sepse jo vetëm rjetizohen, i japim mundësi ekonomisë, bizneset janë më afër me njëri tjetrin, shoqëria civile do jetë pjesë integrale e kësaj. Kombin eksperienca. Pjesa e eksperiencave, projektet, nëse një projekt i mirë ka funksionuar dhe ka pas sukses në bashkinë e Tiranës, Prishtinës, e Prizrenit, pse mos ketë në Tetov, në Gjakov, e kështu me ratë,
Pra unë mendoj se është një platformë që na ka munguar dhe duhet të punojmë pak më tepër, themun, që të vazhdojmë dhe të japim frute që të bashkohen akoma më tepër. Ne themi sot kemi problem rinin, nuk është problem vetëm në Shqipëri ose në rajon, por është një proces në fakt që ndodh. Dhe pikërisht nëse ne japim një mundësi të tillë si projekti Muza, si projekti agroturizmi, si sektorin e shërbimeve, besoj që janë vende të lira, pra që krijon vende të lira pune, po ndërkohë rrit motivon. Dhe të motivosh dhe të rrisësh dikë ose ti thuash që kjo është puna që ti orientosh drejt një tregu të punës që ka nevojë, besoj që është gjëja më e mirë që ne mund të bëjmë si pushtet lokal dhe jemi më afër qytetarit në fakt. Ato që na kanë sjell këtu. E kuptoj. Ka pasur interes nga të rinjt ky lloj projekti? Shumë. Dhe dua të ndalem tek ajo kategori të rinjt, të cilët janë të paangazhuar, qoftë për një mungesë mundësie, qoftë për një mungesë, po themi, hezitim të marr pjesë apo jo në këtë projekt, mungesë informacioni, sepse jo gjithmonë të rinjt e kanë informacionin e duhur për të qenë pjesë. Vërtet. Jo vetëm se un po e shoh tek ne akoma pa hapur thirrjen e dytë të Muzës, më beson ne kemi gati mbi 500 interesime që shkruaj në emailin ton zyrtar, ku a do ketë përsëri një projekt të tillë? Edhe nuk jam vetëm, nuk po flasim vetëm për të rritë e qyteteve të territorit shqiptar, po flasim edhe për diasporën, po flasim për qytetarët të Kosovës, Malitzi, e gjithë rajonit. Apo edhe pra, shqiptarë që jetojnë jashtë për Evropë? Po, edhe ato kanë pra dhe të rritë, kanë dëshirë të vinë dhe t'japin një kontribut për qytetet e tyre. Pra, dhe kjo është një dëshirë dhe unë ndjehem e lumtur në fakt, po dhe më shumë e përgjegjëse se si të Muza të vinë në format tjetër, por edhe për agroturizmin e shohim tashmë kemi një interesim shumë të madh, sepse vetë kur ti merr një projekt e fillon diçka të vogël dhe produkti është i prekshëm, edhe besimi është më i madh. Patjetër, sepse rritet. Kur thua për agroturizmin, ka ndryshuar vitet e fundit me aq sa ti prek, a është rritur interesi jo vetëm i qytetarëve për të shkuar dhe për të shijuar një ditë të tërë në një vend ndryshe që ofron gjithçka përveç ushqimit që kultivohet aty dhe argëtimin, po themi për fëmijët dhe familjen, po atyre që aplikojnë, që duan ta bëjnë, është rritur numri? Patjetër që është rritur numri, ne patëm në projekt patëm gati 50 zonja. 50 zonja që kontribuojnë për ditë me punën e tyre, duke pritur në sektorin e shërbimit. Dhe ta mendosh që ky është një nga sektorët më problematik vitet e fundit se vuan për mungesë stafi. Por kur flitet për ekonomi lokale dhe për shërbim të një familje, pra gjithë familja punësohet pikërisht në sektorin e shërbimit dhe në sektorin e turizmit, kjo pastaj ndërlidhet që bëhet biznes familjar. Bëhet biznes familjar, por unë kam çu pak më në tezë, si ky biznes familjar të kthehet dhe një tour guides për qytetet dhe për kurorën ku ato jetojnë, në një sinë administrative ku jetojnë. Nuk ose po shpikim rrotën, e bën qytete, e bën Kroacia, ka bërë Greqia. E bën gjithë patjetër, po. Pra, ne jemi pak të vonuar në këtë pjesë. Dhe ka pas një interesim jo shumë të madh, por tashmë kemi krijuar dhe rjetizimi midis shoqërive turistike që sjellin turist. Dhe kur bëhen këto dy aktor bashk dhe shumë aktor të tjerë, pra ne kishim dhe organizatën Help që bërë pjesë e këti projekti, po patëm dhe azhëbërën që e përqafoj dhe bërë pjesë e këti projekti. Pra nëse shumë aktor bëhen bashk, pra Bashkia Tiranës, organizatat të caktuara, ambasada amerikane me një fond të caktuar, ne japi një kontribut më të prekshëm pikërisht në këtë sektor. Nëse ne bëjmë diçka se cili nga ne, diçka të vogël, nuk është se duket realizohet një projekt i caktuar, patjetër që po, por nuk është i prekshëm shumë nga atë përfituesit, dhe përfituesit kanë nevojë pikërisht që aktorët të bëhen bashk dhe të krijohet një fond i caktuar për një projekt të caktuar. Dhe mendoj që kjo ishte edhe një eksperiencë e mirë për mua, sepse kuptoj që tregu ose vetë këto aktor kanë nevojë pikërisht për këtë pjesë, për mbështetje. Që ne të krijojmë kushtet e bashkëpunimit me gjithë aktorët që operojnë dhe bëjnë një punë të shkëlqyer në fakt në pjesën e territorit të Tiranës, por jo vetëm, duhet vetëm të koordinohemi pak më tepër me njëri tjetrin. Muza 2, kur i vjen? Shumë shpejt. E jo pa qëllim e lash për në fund. Muza 2 vjen shumë shpejt, do jetë një muzë ndryshe.
Kur thua ndryshe në koncept, në ide? Jo, koncepti do jetë njësoj, po do ketë elementë të tjerë shumë. Do jetë e gjithë Tirana do brendohet pikërisht me muzën. Muza do ketë vetësh frymëzim. Por ndërkohë do ka si objektiv këtë rast se si ne të ta shohim muzën jo vetëm të rit, por dhe pjesa tjetër. Të gjithë ta shohim si një mundësi dhe besoj që është një sfidë, por do ketë diçka që do e përqafoj gjithë qyteti. I gjithë qyteti do jeti përqafuar pikërisht me këtë projekt dhe ne po punojmë për këtë. Pra nuk do jeti përqendruar vetëm në një lokalitet të Tiranës, por themi, apo do jetë, por që do jetë i përhapur? Ai do jetë në një lokalitet, pa tjetër që po, por do ketë një shtrirje dhe fushata që ne po mendoni të ndërmerni. Është që e gjithë qytetit të përfshihet pikërisht të jetë pjesë e projekt, ose të ndjej muzën, të ndjej projektin e të rive, të ndjej zërin e të rive, të ndjej emocionin e tyre, të ndjej vizionin e tyre. Shumë rëndësishme që ne t'i ndjejmë ato. Sepse nëse ti nuk ndjen diçka, dhe nuk mund t'japësh dot më të mirën. Po patjetër, nuk përshtrim ato. Pra, familja, se unë e shoh si pjesë e familjes, pra. Nëse familja ty të thotë, dëgjoj se nuk e bën dot. Aty ndërpritet. Ndërpritet. Pra, ne na mungon kjo dhe duhet pikërisht që muza ka këtë lloj objektivi që familja të motivojë të rritë dhe të kuptojë që nuk ka asgjë, ju gjithë do fitojmë. Kjo është thjesht një motivim, është thjesht një mundësi. Hajde provojmë. Dhe nëse sfitojmë këtu, do ketë diçka tjetër. Në cika që ne të vendosim të rritë tanë të jemë pjesë aktive e shoqërisë. Nëse nuk kemi pjesë aktive, nuk besoj se... Nëse nuk është rinia, që duhet të presim pastaj nga këtë figuritë tjera. Po, ne kemi rini fantastike në fakt. Kemi rini që vetëm kërkom pak orientim. Edhe besoj që është detyre, gjithë se cilin nga ne ta bëj këtë. Që duhet japim orientim, të orientojmë, po dhe t'i përfshim. Kur mendohet të realizohet, Andrila? Brënda dhjetorit, ne jemi duke ngritë gjithë grupin e punës, besoj mbyllim gjithë kontratat me gjithë aktorët që do jenë pjesë, fillimi janarit, muza lanqohet dhe do jetë, pra të japim pak kohë, se muza një qep, po që me afate shumë të ngushta kohore. Po, e thetja të e që kishte vërtet shumë interes edhe kur mbyllën aplikimet, po themi. Këtë herë duhet me idhëm pak, pra ndaj them që gjithë qytetet do jenë përfshira në këtë pjesë, sepse dhe shumë figura publike përbëhen pjesë, kërkojnë të jenë pjesë e muzës, sepse do jetë një fushat e tërë, por në fakt është një kontribut që do të gjdo kush ta japi në këtë projekt, sepse është diçka e bukur dhe në fakt është për të ardhmen tonë, është për të ardhmen e rinis, që ne t'i orientojmë ato që janë të talentuar pikërisht në një trek të ri, në një ide biznesi, në një ide se si ato ne mund kishim të ri për shumë që ishin 18 vjetës, dhe ishin në praktës, qëfar do zjetë unë, kush do jemë unë në të ardhmen. Pra nëse ne bëjmë dhe një orientim të tilë, besoj që është më e mira që ne mund t'japin nga vetja. Disa aktivitetet tjera që ka menduar të organizoj Bashkia e Tiranës në nëntor djetor, mund të zbulojmë? Nëntori pikërisht në datës 25-26, 26 që është dhe dita e ngritjes së flamurit të Tiranës, do jemi ndryshe, do jetë nëntori ndryshe ta, që do kemi gjithë antarët e këshillave bashkiak nga gjithë rajoni, do jemi pjesë e këti projekti, por do kemi një konferencë për të rritë, për turizmin, që do jetë organizuar shumë mirë, dhe si tjenë këto të zgjedhurit e qytetarëve, të japin kontributin e tyre dhe të kthehen si promotor të kurorave të qyteteve. Është shumë rëndësishme që ne të funksionojmë si një mekanizëm. Nëse qytetarja ka zgjedhur të jetë antar i Këshillit Bashkiak dhe të jetë pikërisht në atë për votuar ligje të caktuar për qytetin, pikërisht dhe këto antarë do janë pjesë tashmë me kontributin e tyre për dhe një kontribut për qytetet e tyre, pjesë e këti projekti dhe besoj që do jetë projekt që do jetë në vazhdimësi, dhe do ketë edhe ky, do ketë një sukses që në fakt nuk do shifet me njëherë, po në projektin e radhës që do jetë pikërisht në një qytet të caktuar, atëherë do kuptojmë që gjithë kjo nisma e nëntorit do japi një produkt konkret dhe të prekshëm pikërisht për qytetet që janë antare të Unionit Bashkive Shqiptare në rajon. Ndërkohë, dhjetori dihet që fillojnë në zbukurimet e festave, aktivitete në shesh, besoj pa fund, lojra. Ka shumë aktivitete, Bashkia e Tiranës ka shumë aktivitete pikërisht për... Ne gjatë gjitë vitin kemi pas aktivitete,
7 aktivitete minimumi, 7 aktivitete në ditë, ne jemi viti rinis të vit dhe po. Besoj që është përmbush me shumë suksese gjithë ky obligim që ne kishim marrë. Dhe kemi dhe një mundësi shumë të mirë gjithë të rive për të njohur dhe promovuar të ri tam, për të ndërlidhur, për të krijuar jetizimin. Dhe, dhe besoj ata i kanë shfrytzuar të gjitha mundësi të ofruara. Andrylla, unë falenderoj shumë që ishe në studio, të uroj suksese për dy projekte shumë të rëndësishme që ke ndërmarrë. Do t'jemi përsëri kur t'jemi afër Muza 2, pa tjetër, por edhe kjo e Unionit Bashkive që po bëni për kurorët e qyteteve më pëlqen edhe ju përgëzoj shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit.